Jemi në këtë në pjesën e dytë të këtij emisioni, siç e kemi bërë zakon shpesh, ne do të flasim me dy botët që janë përzier shumë e njëra tjetrën, ëh, bota e lartë, bota ku jetojmë ne, po dhe bota e ndryshme, bota e krimit siç themi, e cila e ka hapur vendin, është hapur i hiti, ka dalë dhe ajo lart dhe janë bashkë, por ne do të flasim edhe për këtë. Përgjithsisht do të jemi sot me problematikën e e kanabisit, ka ardhur pranvera tani, mbjellja e kanabisit, bima me kultivua në fusha dhe në malet tona pjellore, zoti Hoxha. Do të flasim për çështje edhe për drogat sintetike, që po bëjnë kërdinë, siç e thash, në vendin tonë. Tani, policia e shtetit, duke përdorur metoda speciale të hetimit dhe blerjen e stimuluar, mundi që brenda një jave të kapte dy raste të trafikut të narkotikve nga SBA-ja drejt Shqipërisë. Trafikantët përdorin postën për të sjellë në vend kanabis me përqendrim të lartë të THC. Çfarë është kjo THC? THC është përqindja e narkotikut. Si më kanë përgatitur përqindja e narkotikut. Pra, ajo që jep efektin tek truri i njeriu, të sistemi. Përqindja është më e lartë. Sa më fort. Sigur kjo është edhe nga Amerika Latine, dëgjova. Sa më lart. Ne thoshin që edhe aty, domethënë ka filluar të hyjë edhe nga pjesa e Amerikës së Jugut, ka filluar të hyjë një kanabis shumë i fort. Vietnami e ka, Azia. Vietnami? Azia e ka shumë të fort dhe modifikime. Tani çfarë dihet më shumë për këtë ngjarje? Se këto janë të vjen nga Amerika, nga cila Amerikë? Nga Amerika e Veriut apo? Kjo interesante shylli. Sepse rasti i parë u kap datën 19 mars, kur Shqipërinë e vizitonte ndihmës sekretari i shtetit për departamentin e drejtësisë dhe narkotikëve, Todd Robinson. Dhe pikërisht atë ditë, pra ne i kërkojmë ndihmë Shtetet Bashkuara, kryesisht DEA-s për të luftuar narkotikët, u kap narkotik i cili vinte po nga Shtetet Bashkuara, se kjo është e veçantë. Dhe si ishte mundur që sistemi ishte thyrë dhe përdoreshe një rrugë kaq normale transporti, si që është posta. Pra, e paketonin mirë, sigurisht në sasit vogla, jo në sasit mëdha, por vlera saj e shumë e madha. Me 50.000 lek gramin, pra, vlera e sasis ju ka, në datën 19, a ishte diku tek 1 kilogram e 600 gram, e kishin vlerë diku te 10.000 euro, por në treg masi shitet ajo shkon deri në 80.000 euro. Pra kap një vlerë shumë të madhe. Pse? Sepse efekti që ajo ka te përdorusi është shumë i madh. Dhe prandaj ajo ka këtë vlerë. Dhe prandaj Shqipëria nga një vend origjine e kultivimit të kanabisit dhe ne kultivojmë shumë lloje të kanabisit. Kemi edhe fara të modifikuara të viteve të fundit, kemi kanabisin që e kultivojmë në ambiente të mbyllura apo shtëpitë barit, siç quhen në zhargon, dhe po ashtu kanabisin që mbillet në ambiente natyrale për cilin do të flasim pak më vonë. Në rastin e parë që u konstatua, lënda narkotike vinte nga Atlanta, Shtetet Bashkuara, dhe blerësi ose më saktë adresa ku ajo do të shkonte sipas letrave zyrtare, ishte emri një qytetari në Fier. Në fakt, blerësit e vërtet ishin në zonën e Kamzës, në Tiranë, dhe vendi ku do të shpërndaj lënda narkotike ishte pikërisht në këtë zonë. Ndërsa policia po merri dhe prokuroria po merri me hetimin e rastit të parë, dhe po ashtu edhe që ngjalli shumë interes edhe nga Agjencitë e Zbatimit të Ligjit të Shtetit Bashkuar të Amerikës për këtë linjë, në datën 27 mars, u kap një sasi tjetër. Këtë radhë vinte nga shteti i Kalifornisë. 3 kg e 200 gram, që shkon në një vlerë në treg diku te 160.000 euro. Pra i sasi shumë madh, po vinte nga Shtetet Bashkuara. Zakonisht, pra Shqipëria si është vend prodhues, eksporton, është vend origjine i njohur botërisht tashmë, eksporton kanabis. Fakti që po vinte kjo cilësi kanabis, pra cilësi shumë e lartë, është farë e modifikuar, ka efekt shumë të madh, tetra kanabid, ajo të THC-ja e famshme, kanabidol, ajo është përqendruar në mënyrë që përdorusit e kanabisit, po e marë preferencë sot në Gjermani, u legalizuar përfundimisht kanabisi dhe lejohet deri në 25 gram përdorim.
Që përgatit për dorim. Por ky është kanabis. 50 gram në shtëpi. Ky është kanabis. Mos na e bëjnë dhe ne këtu tua. Ky është kanabisi, ne kemi tentuar më përpara ta bënim pas na lan. Dhe unë mendoj që se këtu po ja futun 50 gram në shtëpi, këtu ja futin 5 kg. Problemi është që në Shqipëri nuk donin të legalizonin këtë lloj kanabisi që mbillin fshatarët. Donin të legalizonin kanabisin farmaceutik që duhet ta mbillin oligarkët. Pra ne duam çfarë të bëjmë me këtë rekreativ quhet. Pra kanabis rekreativ. Kurse ata donin të legalizoni kanabisin farmaceutik. Kanabisi farmaceutik ka një gjë tjetër. Duhet të kesh minimumi 1 milion euro. Tani fshatarët nuk i kanë atë lekë. Ato do ta marrin kompanitë mëdha dhe ti duhet të kesh disa kushte specifike që kompanitë farmaceutike të vinë ta marrin tek ty. Pra ajo është e tjetër gjë. Dhe legalizimi i këtij kanabisi që ka ndodhur në Gjermani. Sot është krejt tjetër gjë. Ky nuk është kanabis farmaceutik. Ky është kanabisi rekreativ. Por përqendrimi i THC-s, i këtij kanabisi është krejt normal. Tani linjat që erdhën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të dyja linjat, pra të dy rastet që u kapën brenda një jave, dëshmuan dhe për të dyja rastet pricit ishin në zonën e Kamzës, në periferi të kryeqytetit. Dëshmuan që kishte kohë që midis Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë ishte krijuar një korridor i tillë, i cili po fuste në tregun shqiptar kanabis të përqendruar, pra me përqindje të lartë të THC-s, i cili shërbej kryesisht për përdorues ylli elit, pra përdoruesit e zakonshëm. Mund ta blem 5.000 deri në 10.000 lekë të vjetra dozën. Po pse kjo sa shkon çmimi? 50.000. 50.000. Kjo shkon afrohet kokainës. Prandaj ka këtë nivel, ka këtë çmim kaq të lartë. Dhe prandaj e sillin nga Amerika, se ndryshe nuk e vlente barra qiran. Po fakti që po e sillin nga Amerika në Shqipëri, pra është pikërisht vlera e saj në treg. Ky rast është një fenomen i ri i tregtimit të narkotikëve apo që e para njëherë edhe si një fenomen kaq i shpesht, pra të kapësh 5 kg brenda javës, edhe që vjen nëpërmjet postës, me postën e zakonshme. Sa shka brenda javës? 5 kg. 1.2 herën, 1.6 herën e parë dhe 3.2 herën e dytë, në një vlerë totale ajo shkon diku te 240.000 euro. Pra, kaq ky 5 kg që në treg, është çerek milioni euro. Nuk është një vlerë e vogël. Por thash, kapja kaq në brenda një kohe kaq të shkurtër, dëshmonte se sa e shpesh ishte bërë kjo rrugë dhe për të mos rënë në sy, trafikantët çfarë po bënin? Në vend që të cilin sasi të mëdha që të rreqin vëmendjen e skanerit e antidrogës e policisë, po përdornin postën duke sjell sasi të vogla, por duke rritur shpeshësinë e dërgesave. Tani shumë interesante për të parë nga Shtetet e Bashkuara se në Shqipëri u zbulua pak a shumë kush janë ata që e presin. Pra kush e trafikon këtu? Kush e shpërndan? Problemi është në Shtetet e Bashkuara, si ishte krijuar kjo lidhje? Ata që janë atje, janë shtetas shqiptarë që janë të vendosur në Shtetet e Bashkuara, apo kemi të bëjmë me element tjetër? Dhe prandaj, do të besoj hetimi, do të ketë një bashkëpunim edhe me autoritetet amerikane, sepse, thash, vendi nga niset sasia e këti loj kanabisi është pikërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani, Shqipëria është një vend origine për prodhimin e kanabisit e njohur botërisht, pse trafikantët përna sjedin kanabis nga SBA, apo kjo përqindje e lartë të suatikë? Shiko, e para i herë, gjëja nëmër një me të cilën narkotrafikantët orientojnë është fitimi. Pra, në rastin konkret, kjo ka një vlerë shumë madhe në treg. Qatë nuk, se po pyesin të e jako kanabis Shqipëria. Fitimi është më i madh. Për këtë lloj narkotiku është i madh. Dhe kjo ka bërë që ata të marrin parasysh të risk. Pra, të ekspozohen duke bërë trafik nga territori i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Cilësia e këtij narkotiku, pra në treg dhe përdorusit, ky nuk është një narkotik ylli që e marrin të varfrit, ky është përdorusi, marrin. Ky është një narkotik që e marrin të pasur dhe merr elita. Këta që folëm ne çfarë? Ta rangu drejtorave zyrtarë se kanë ngarkesë punë, ata lodhen, kanë stres, ata e marrin. Ata organizojnë festa, ato partit e mëdha. Kush organizon? E parti që ata për orë të tëra qëndrojnë pinë alkool dhe nuk dehen. Nuk dehen. Dhe njerëzit çuditën, si ka mundësi, thotë nuk dehen. Ja pra. Po përdorin këtë. Efekti këtyre. Pra, në një farë mënyre, kjo është qartazi një narkotik që ka klientel VIP, klientel të pasur dhe klientel të qëndrushme. Pra, kjo nuk është një
lëndë narkotike që të kushtitet përdorusëve të zakonshëm, që e blenë me 5.000 lek apo me 10.000 lek në rrugë. Pra, kjo është një treg që synon kërësisht klient të cilët janë banë gjepi dhe klient të pasur. Pra ndaj është zgjedhur kjo mënyrë, është zgjedhur kjo rrugë, pra duke përdorur, thash, postën, sepse të asesh nga Amerika këtu në sasit më va, ekspozohesh. Atëre kanë përdorur këtë sistem, deri, u ka ecur deri sa ndodhi kjo këto dy rastet që u kapën brenda javë. Nga kjo moment e mbrapa, shërbimi antidrogës i policisë shtetit është duke përpunuar një strategji edhe për të rritur kontrolli nga i dërgesave që vinë në përmjet postës apo dërgesave që vinë në përmjet porosive të internetit. Sepse ai porosit, në rrasin konkret, ata kishin porositur teshën, bluza, pantallonat, dhe i kishin futur brenda. Dhe ajo sasi e bënd, nuk e kapte dot as edhe skaneri, plus që duke ditur që është një gjë krejt normale, krejt masive, edhe vëmendja aty nuk ka qenë e fokusuar. Dhe prandaj ata e kanë përdorur këtë rrugë dhe ja kanë dalë deri në këto momente. Nga java e kaluar dhe mbrapa, thash edhe një herë, kjo mënyrë e trafikut ka zgjuar dhe vëmendjen e përfaqësuesve të Shtetit Bashkuar në Shqipëri që merren kryesisht me narkotikë. Dhe ata do të ofrojnë edhe ndihmën e tyre, edhe do të monitorojnë edhe hetimin e çështjes dhe do të bashkunojnë edhe për hetimet që do të kryen territorin e Shtetit Bashkuar të Amerikës për të kuptuar që me çfarë rrjeti trafikantësh kemi të bëjmë. A merren ata vetëm me këtë lloj narkotiku apo merren edhe me narkotikët e tjerë, siç është kokaina apo lëndë narkotike sintetike. Tani zoti Hoxha, ka nisur fushata e mbjelljes kanabisit. Ja e anonçuan. Nis fushata e mbjelljes kanabisit, se tani kjo edhe mbjellje të pranverore në Shqipëri kanë qenë gjithmonë një farë feste, e kupton ti? Siç festohet dhe ditë e verës, që është një feste e madhe pagane. Ne festojmë ditën e verës, po dhe kjo një feste e madhe nuk është pagane, kjo e kanabisit, po është një feste e madhe dhe rëndësishme në Shqipëri. Tani se këtu mbjellet shumë, e kupton? Filloi kjo tani, koincidon me nisjen e sezonit të ri, do të them. Në fakt, si duket ky vit për kultivuesit e kanabisit? Në çfarë niveli është kultivimi në vendin tonë? Se vend pjellor për këtë punë, ha? Pra, ne jemi vazhdojmë të mbetemi vend origjine, edhe pse kemi minimizuar kultivimin e sasive të kanabisit. Në çfarë kuptimi kemi minimizuar? Se në dy vitet e fundit është vërtetë që ka patur shumë përpjekje nga policia e shtetit për të larguar së paku implikimin e policisë direkt. Ajo bë problematik, u masivizua, kur policia u përfshi brenda në këtë histori dhe ne arritëm sasira rekord. Kujtoi deklaratën e drejtorit të Guardia de Finances, italiane në Shqipëri, në 2013, kishin mbaruar zgjedhje dhe thanë në Shqipëri, sasia që është kultivuar tha këtë vit, ka vlerën e 4.5 miliard eurove. I binte pak a shumë, më shumë se gjysma e buxhetit që kishte qeveria e Shqipërisë gjatë atij viti. Por gjatë viteve të fundit, se duhet kemi një gjë parasysh, kanabisi është një mall tregu. Dhe është kërkesë oferta që vendos se si do të jetë sezoni. Zakonisht sezonet më të shtuara në Shqipëri për kultivimin e kanabis kanë qenë vitet zgjedhore. Pra në vitet ku ka zgjedhje dhe ne kemi të artelnuara, ne kemi çdo 4 vjet edhe zgjedhje parlamentare, kemi çdo 4 vjet edhe zgjedhje lokale. Por tani kemi alternuar. Në Shqipëri ka zgjedhje çdo 2 vjet. Pra, vitin e kaluar u bën zgjedhjet lokale, vitin tjetër janë zgjedhjet parlamentare. Ky është një vit intermjetëm. E rëndësishëm kanabisi në këtë rast. Në vitet e ndërmjetme varet shumë nga kërkesa që ka tregu. Çka ka ndodhur? Një pjesë e mirë për shkak se në Shqipëri i ra vlera, çka ndodhi? Dhe u forcuan masat e kontrollit. Një pjesë e narkotrafikantëve i zhvendosën dhe fuqinë punëtore, i morën punëtorët ylli nga Shqipëria, i çuan në Spanjë, i çuan në Angli. Ai kultivojnë në Itali, në Greqi, e kultivojnë atje. Dhe në Spanjë ai e shet me 3300 kg. Ata punëtorë që kishin këtu tu aty. Po po. E çuan atje sepse atje fitimi është më i madh dhe ti nuk e nevojë të çash kufi për ta kaluar, sepse po e prodhon brenda Bashkimit Evropian. Dhe prandaj numri i shtetasë shqiptar të arrestuar për kultivim të lëndëve narkotike në vendet e BE-s u rrit në mënyrë të jashtëzakonshme, sepse morën punëtorët në jug vitin e kaluar, edhe për kultivim kanabisi nuk ishte punëtor, po merrnin sirian, po merrnin
emigrant, s'kish punëtor, ikën punëtor. Punëtorët që ja din sërën, po sepse në Shqipëri ata kanë punuar për dekada të tëra. Këtu si përveç hidraulikëve, elektricistëve, bojaxhinëve, ikën ata. Tu po na ikin dektat kanabis. Gjatë vitit kaluar, Allah, Allah, zona kryesore ngeli zona e Qarku Shkodrës. Edhe për shkak të terrenit, edhe për shkak të traditës që kanë ata atje, dhe terreni shumë i vështirë, dhe ata edhe gjatë vitit kaluar vazhduan të kultivonin kanabis. Çmimi ka ardhur në rritje, edhe këtë vit trendi për të kultivuar do të jetë që të rritet si kultivim nga kultivuese sepse është rritur çmimi. Dhe në rritja numrit turistëve, ylli se ne flasim vetëm që rritin turistët, jese turistëve, përdorin dhe narkotike dhe Shqipëria ka një emër gozha të konsoliduar. Në verë, kanë ardhur që tani, pra, kanë filluar që tani, thuaj, dhe shumica e zonave, e zonës në jug dhe në jug perëndim Shqipërisë, është tregu kryesor vendas për shitjen e kanabisit. Në Shqipëri sot kultivohet kanabis në shtëpi bari, pra në ambientet të mbyllura, dhe kanabisi natyral i cili fillon tani dhe ka filluar. Në shtëpi bari nuk besoj se është shumë i mirë apo jo? Jo, ai shtëpi bari shumë i shtrenjtë. Shumë i shtrenjtë sepse bëhet brenda një kohe shumë të shkurtër. Unë nuk kam pirë kur as duhan në jetën time, por duke ndënë me të ky është bërë si shkencë eksakte këtu tani dhe bash agronom, duke unë ndjek yllin që jam 96. Do të detyrojnë pastaj. Tani, a do t'i mbaj, për shembull, po të lejojnë këta siç u lejuan Gjermani 25 gram, a Sendri Meksi si mban dot? I thotë unë kam me liqja i këtu. Ylli, çfarë do t'i bëj? Ne do të themi pak më vonë, do flasim pak më vonë dhe kjo do duket një gjë në fund fundit do duket një produkt bio natyral. Prodhim vendas. Tjetë bio natyral. Është vendas, po çikosh se çan ndodhen mbrapa. Pra jemi akoma te ky prodhim. Tani, ngjarjet që ndodhen vitin e kaluar dhe këtë vit dhe rritja e çmimit në vendet fshi, kryesisht në Greqi, mba mendi para javë folëm ne këtu. Po. A u kap shërbimi antidrogë i Greqisë, shërbimi kombëtar, me një nga shalsi i Konispolit. Në punë më dhe ata të shkretek. Jo, e merë nga Shqipëria, qonë në Greqisë, edhe ati ka turist, në funizojmë, ma të bëjmë. Tani, ti bërë pyetje për trendin. Rasti me i dukshëm dhe tani Shqipëri, është kapur gjatë javës kaluar. Jo, për para se të vëmë të kjo kapja, ore policia për të ndaluar këtë fenomen, ka në një... Policia ka një strategji... Mas tani apo jo? Po, e ka filluar që një janar... Apo mos e shton? Jo, e ka filluar që një janar... Qarë ka bërë? Kontrollin e teritorit. Ka një hartë ku dijem pak a shumë kush janë zonat e riskut. Në fakt, thash, përveç Qarku të Shkodrës në zonat e tjera, është minimizuar. Shkodra, Malësia e Krujës, zona e Krujës, to ka ngelur zonat që kultivohen. Dhe disa zona në jug, sepse kanë afër tregun. Pra, ku do ta shesin? Dhe gjithçka varet nga çmimi në treg. Nëse çmimi në Durrës, në Vlorë, në Dhërmi, kërkesa do rritet për kanabis, do prodhohet. Është mall tregu, treg i lirë aty. Aty nuk ndërhyjnë dot shteti në atë rast. Por aktualisht ndodhemi në këtë situatë. Policia e shtetit ka bërë është në zbatim të planit që ndjek çdo vit. Kontrollon serat, kontrollon tunelet, kontrollon banesat e mëdha. Kontrollon, do me thënë, i lë që të mos mbjellin, apo i thotë mbjellin me karar? Tani është në fazë, sepse nuk ka më interes për policinë kultivimi kanabis. Po. Nuk ka më interes. Kanabisi nuk ka shumë interes, tuaj. Në nivele tira, sepse ti mund përfitosh, pasi kanabisi do mbjellet natyrë, po e kaloi kure plaku, se pa, e kaluan turistët, nuk e raportuan. Do fluturoj avion italian, ylli që vjen çdo vit, biles, vitin e kaluar erdhën helikopter, ata si vjet fillojnë diku nga Mosgaboj nga muaj maj, vin avioni i misionit Interforce dhe i Guardet Finance, dhe vin dy helikopterë, se helikopterë e cilë dhe ma vash, dhe ata bëjnë, por helikopteri do vinë momenti kur bima fillon dhe rritet, se ajë nuk e kupton do të sot. Për nëjë sot, kontroli bëhet në për sera. Dhe fakti nëse policia do ketë sukses apo jo, thashtë njëherë, do të varet edhe nga joshja që do ketë në treg për kanabis. Në qofë se të shmimi kanabis thashtë njëherë do të rritet, do tjetë shume e vështirë për policinë që të pengoj kultivimin e saj. Të dhënat e deritanishme, vim të ka jo që ti më thej pak më pak. Po, janë kapur deritani me qëfar për masash, janë kapur se për shembull në një rast në Shkodër u kapën mbi 37.000 kubik. Ka që edhe Venevilies ka mbjell pëmë këtu. 37.000 kubik, nuk janë paga, zotri.
Një rast të kapur, apo mere me mend? Fazën fillestare ylli, ku jemi tani, zakonisht kanabisi, vendosja në tokë e kanabisit, fillon në prill, do varet nga koha. Tani, në këtë ditë fillon? Dhe në maj. Në bazë të një koordinimi që bëjnë, dhe trafikanët ka një strategji, kur kultivojnë. Në momentin që ndodhemi ne, bima është në fazën e inkubacionit. Do rreth një muaj nga fara që ta bësh fidan, sepse kanabisi mbillet me fidan në tokë. Dhe në këtë moment, thash, policia po kontrollon ambientet e mbyllura, kryesisht serat. Dhe çfarë zbuloi? Rasti i Shkodrës dëshmoi edhe një herë, pra në operacionin i Luarza quhej, në zonën e Shkodrës, më edhe një herë që Shkodra do vazhdoi të jetë problematike edhe këtë vit. Do të jetë qarku kryesor ku do të tentohet të kultivohet kanabis. Pse në Shkodër? Sepse Shkodra ka terrenin tuaj dhe ka. Ka dhe terrenin, po ka dhe infrastrukturën. Prandaj ata oficerët e policisë goditen ai shpesh aty në Shkodër, se nuk ndodh kot ajo. Në ata të dronit, ata që përdorin dronin këta ato parcelat, ai goditen aty. Po. Dhe në zonat e thella të Shkodrës, është edhe çikim më të vështirë. Nuk ka gjeni të. Po s'kan dhe mundësi tjetër ata. Për ta për tu marr, çfarë do merren aty? Çfarë do çosh aty? Se këta me këtë shpejtësim mund të mbjellin dhe pjesën e malizim ata. Shiko, 37,000 sepse Shkodra funizon dhe malizim. Funizon dhe malizim. Atëherë, 37,000 rrai është një sasi goxha e madhe. Pra, po ti vësh në tokë, siç pretendon, sepse ato duan një grop si çdo një pemë që thot Bashkia e Tiranës. I lloj e duan. Në një metër distancë bima nga bima. Po ujë duan këto? Po pa tjetër. Pa tjetër, gjerë bazë. Po mi se jepë në që në ujnë? Sepse, si zbulohet, si e zbulojmë ne tani nga si gazetar, që ku po kultivohet kanabis. Ku... Gjerë parën filloj pyës ku po shiten lastik për të quar ujë. Për ujnë, ku po shiten generator silencioz, ku po shitet plasmas, është një plasmas i posaçëm. Tani akoma e kam mendje që shpirt për këto dhe vite shikon atë se mund bien me ndonjë dronë aty. Problemi i këtyre tani ka dalë droni ylli dhe mund të futet. Atë lëshon droni nga lart. Po të intereson, kanë dhe bllokus droni, ata unë kam xhirë videot e tjera që ata kanë dhe teknik tani. Kanë. Vendosin më roje, vendosin kamera, por ajo që duhet të jetë për policinë si vjet, në epiqendër duhet të jetë qarku i Shkodrës dhe sasitë e kapura, thash 37,000 ai që ka bërë kaq bim, kaq kubik, pra ka patur porosi se ku do t'i çojë, se ç'a ndodh. Ai që prodhon kubikët ylli, nuk është domosdoshmërisht ai që do t'i mbjelli. Ai shpërndan ato në disa zona të Shqipërisë dhe në fund për çdo kubik me përqindje. Do, se prandaj nuk është ai thjesht investitori. Por me të dhënat që kemi deri në këtë momente, pra kemi ky është një sukses i policisë, nuk e di si shkoi policia aty, shkoi me informacion apo jo. Kompjuter. Po është një sukses i policisë. Patjetër, është sasi shumë e 37,000. Do të thresim ne, do pyesim se un kam folur edhe me ministrin e brendshëm, do vim ta mua, më ka thënë do vi, po herën e fundit që kontaktuam ishte jashtë. Po, po besoj me javën tjetër un do bisedoj që javën e tjetër. Ka qen flasim pak edhe për këtë problem. Në një takim shumë të rëndësishëm me stadiun për narkotikët. Shqipëria është dhe bërë antare konventës botërore për... Me kaj sa kemi mbjell ne dhe mos ishi mantarë dojë... Për drogat sintetike. Jo, të kato jemi ne, më thëmë kjo tjetra. E kjo e reja. Ja. Atere, të kalojmë këtu tani ne? Pa tjetër. Atere, për para dy javësh, e ndruat këtë thyshën? Po, ja. Drogat sintetike... A, do atë sojdi diçka ju liktu, pa kaj. To e po, kemi mos ishi tjetër. Shiko, kur të e? Deri tani, nga i operacionit Tempull i shtatorit, e mba mund të nisi në 15 shtator, në vitin kaluar, ne jemi në 1 prill. Ministria e Brendshme bëri të ditur sot disa statistika. Janë arrestuar ta 1,100 shpërndarës të vigjil. 1,100 shpërndarës, e? 1,100 për 8 muaj. Tani, me 1,100, me amnistin që nuk bëhet, me burgjit i kemi plot me para burgosur. E kupton që është bërë aty? Pra duhet gjithë një mënyrë. Ndërkohë Gjermania po thot 25 gram. Popullate e madhe, thuaj. Popullate e madhe. Këta janë lënde parë për të marrë lek atyre, se në këtë fazë. Qartë. Ta nuk shojnë në spak. E para, e dyta, sasia që është kapur deri tani nga policia, gjatë 8 mujorshi, dhe shpërndarje geografike, tregoj që ky është një fenomen shumë problematik që shtrin territor. Dhe unë vazhdimisht këm ngull për këtë gjë, sepse po synojnë ylli dhe është rritur në mënyrë të ndjeshme arrestimet e shpërndarësve pranë shkollave, jo më universiteteve. Të vjeçare. Jo gjimnazeve, pranë shkollave 9 vjeçare.
Dhe kjo është problemi ne kemo. E ke vënë re që ka krime mes adoleshentësh? Kalojmë tani tek moment. Janë nën efektin e narkotikëve. Para dy javësh ju përmendët rritjen e ndjeshme të trafikimit dhe përdorimit të drograve sintetike. Madje përmendët një numër të frikshëm të vdekjeve që mbi 500 thotë më duhet, ë? 540 gjatë vitit kaluar. Gjatë vitit kaluar 540 vdekur nga droga, me përdorimin e narkotikëve. Çfarë narkotikë sintetik gjenden në Shqipëri ose vinë në Shqipëri? Se ato shprodhojnë këtu apo jo? Në fakt, Shqipëria nuk e ka patur këtë problem. Pra drogat sintetike. Duke qenë një vend prodhues vet i kanabisit dhe një vend dhe grupet tona morën shumë rëndësi në trafikun e heroinës dhe të kokainës, që po ashtu janë narkotik natyral. Pra janë narkotik natyral. Shqipëria nuk e ka patur problemin ne nuk e pas as në kulturë, përdorimin e narkotikëve sintetik. Narkotikët sintetik në Shqipëri erdhën kryesisht nga Kosova. Dhe sepse Kosova, Serbia, ishi Kosovia e ka patur dhe më herët. A e ka patur këtë ditë? Dhe Kosova e ka dhe në kulturë. Dhe për fat keq, dhe në Kosovë nuk është e flitet shumë për këtë gjë, unë kam qenë vazhdimisht atje edhe në mediat, edhe në kontakte me drejtuesit e agjencisë së zbatimit ligjit. Në Kosovë, Kosova ka një linjë të konsoliduar të trafikut të drograve sintetike. Drograt sintetike në vetvete janë narkotik të kombinuar. Pra mund të kenë 3, 4, 5 ose 6 përbërës brenda. Mund të kenë përfshirë edhe heroinën, edhe kokainën, por në përgjithësi ato kanë element të tjerë që janë shumë toksik dhe me efekt shumë të madh mbi organizmin e njeriu. Për shembull, po të përmend vetëm rastin e fentanolit. Sa është ky? Fentanili. Fentanili është një nga narkotikët që është sot nga më të rrezikshmi në botë. Shtetet Bashkuara të Amerikës në vitin 2016 kishte 15,000 të vdekur, të rinj, që kishin vdekur nga përdorimi i fentanilit. Në vitin 2021 ka patur 100,000. Pra, u shtatëfishua brenda 4 vitesh. Në Shqipëri prandaj numri, edhe unë këtë e mora nga mjekët, është një numër nuk është zyrtarisht ende i konfirmuar, unë besoj që autoritetet tona duhet kenë një reagim për këtë gjë, por në vitin e kaluar Shqipëria kishte vetëm 34 të vrarë me armë zjarri. Ndërkohë kishte vetëm mos gaboj diku tek 230 nga aksidente. Por një numër kaq 540 nga droga. Shumë i madh. Dhe efekti i këtyre na për shembull fentanili ka një efekt 50 herë më të fortë se heroina në organizëm. Dhe e përdorin zakonisht. Prodhohen në Shqipëri. Jo, to nuk janë drogëra që prodhohen në Shqipëri. Kemë ama drogë me tollumbace që shitin për Tiranë. Ëh, që u bëi rrëmuje, ajo shitej lehtësisht, legalisht. Deri sa u ndërhy, që u ndalua ajo, bëri policia disa aksione dhe ndaloi. Tani të vim te kjo që është problemi i vërtet. Dhe unë besoj do të jetë problemi deri tani Shqipëria e ka anashkaluar, po nga ky moment e mbrapa duhet të përqendrohet aty, sepse kemi krijuar pa dashur një treg vendas jashtëzakonshëm. Aktualisht, në Shqipëri, shiten drogra sintetike, duke filluar nga ekstazia, që është më e përdorura, është ketamina, është një drogë tjetër që quhet MDMA, e cila është po ashtu një miksim i disa përbërëse. Këto në vetvete janë narkotik që kanë brenda element deri tek stimulus të kalit, stimulus elefanti. Pra që i injektohet kali të duroj dhimbjet, i injektohet elefantit të duroj dhimbjet. Ata e miksojnë dhe kryojnë një narkotik i cili përdoret kryesisht nga përdorusit që janë përdorus në degradim, ose të rinjës të cilët e përdorin se mos në festat e mëdha. Ne jemi, si shteti që jemi në pragun e fillimit të sezonit kultivimit kanabisit, jemi dhe në pragun e sezonit turistik. Dhe Shqipëria, nëse ke vënë re videot e tjera, ka disa festa shumë të mëdha gjatë sezonit turistik. Festa që izolohet një zonë tërë, në Shëngjim për shembull, shkojnë deri 20,000 veta. Aty izolohet ajo zona, edhe për ditë të tëra, aty ke vetëm ditë-natë pa pushim, ke të rinj që vijnë nga gjithë bota. Dhe unë them, kush e merr tender, pra tender e quajnë thojza, për ta kush do bëj furnizimin aty.
Me këtë lloj droge. Pa, futet edhe kjo, përveç se ti po, kjo është aty është përdorimi kryesor. E para, e dyta, është janë dy festa më dha që bëhen në jug, në Dhërmi, mos gaboj po në Dhërmi. Vin deri në 15,000 turistë, që nga Britania edhe deri nga vendet e Azis. Dhe aty janë kapur raste çdo vit. Sa më shumë rritet masiviteti i asaj feste, aq më shumë rritet numri i përdorusve. Po ashtu janë disa festa tjera që bëhen në zonën e Gjirit Larzit, që bëhet në zonën e Durrësit, që bëhet në zonën e Qarretit. Pra, të gjitha këto festa që kanë në bazën e tyre, dhe shiten si aktivitete kulturore, muzikore, aty ka janë këto trendet muzikore të reja, sepse dhe po të shikosh aty janë aktivitete që zgjasin ylli pa pushim 24 orë. Vetëm ndrohet ai DJ aty. Dhe muzika është non-stop. Dhe ti shikon njerëz që vazhdimisht kërcejnë, dehen, pin dhe nuk ndalojnë kur, nuk u vjen për gjumë. Pse? Përdorimi i këtyre narkotikëve i bën ata, u jep qëndrueshmëri 48 deri në 72 orë. Po më 72 orësh organizmi i njeriu është i shkatërruar. Këto lloj narkotikësh ose bën edhe përveç tyre këtu aty edhe në këto qendra të edhe në këto kryeqytet, për shembull. Lokalet e natës. Kam unë afër natën. E di që ndodhë aty tani? Ja ku e kapë. Emrin e kanë vënë kështu, trafik e kanë vënë. Më duket emër trafik e kanë. Nuk ka rëndësi emri. Gjithmonë, emri. Po po ta them, duhet i thuash drejtorit të madh të policisë se aty gjithmonë vendi dhe tundet aty përveç që është edhe çara jo mazgalla mazgalla se nuk i kanë vënë. Ata kanë marrë. Nuk i kanë vënë tani kështu fare. Po po. Nuk e kanë. Ata kanë marrë leje nga bashkia. Izoluar. Jo se kanë nga bashkia. Policia e kontrollon tani. Dakor, shikom në një po. Policia kontrollon oraret, organizimin na këto, shiko. Një nga tundet vendi, ë? Po ta them pastaj. Banorët rinë deri vonë. Ai lloj muzike është aty. Janë detyruar të ndjekin këta. Shiko, unë i kam parë në Kosovë fillimisht, në zonën e Prishtinës, në qytet mëdha që trafik quhet kjo. Po, dëgjoj, ishin depo të mëdha. Kanë emrin ndër për drejtë, mo. Ishin depo të mëdha. Kur them depo magazina të mëdha, se kishin vetëm muzikë dhe hirohet e dera që kontrollonte për lekët do futeshin aty dhe pastaj shitej kjo. Tani, në Shqipëri, për shumë po të marrë... Parë dhe si artistun aty, futen edhe ca si artist. Pikrim, janë artistës të paguat. Po, ma po, paguat. Jo, janë si artistë. Po, më që vojnë këte që si janë do të artistë, jemi artistën dhe venë duke dhe pinë këte aty dhe kalojnë fare. Aty ti je, a janë festa rinore, për shumë po të marrë një rast konkret. Ti ke qenë në zonën e ish kombinatit dhe të traktorëve. Po, po, aty ka qenë një fasoneri shumë e madhe italiane. Ka ikur fasoneria. Aty është kthyer në një ambient, ai është thjesht një magazin e kohës së Piloperisterit. Po. Gjatë kohë. Atje bëhet e marrin. Edhe atje. Po bëhet se duhet sa më e madhe zona. Duhet zona kështu e mbushur. Dhe ti shet tani, ç'a ndodh me këto drogra sintetike, thashë në Shqipëri hyn nga Kosova. Kta, duke qenë që Shqipëria dhe Kosova nuk kanë ai kontroll të madh, nga Kosova vin këto? Nga Kosova kryesisht, në zonën e jugut. Pjesa dërmuese e rasteve që kemi kapur ne janë nga Kosova. Thash në Kosovë është kulturë kjo, në Shqipëri tani po futet dhe është bërë masive. Dhe efekti i tyre është shumë i frikshëm. Pse ato drogra janë problematike? Sepse këto drogra sintetike së pari kanë një efekt shumë të madh, godasin sektor të trurit, të cilët heroina më përpara, edhe morfina, sigurisht kishin efekt, po jo këtë lloj efekti. Shkon deri në 100 herë efekti më i fuqishëm atë. Vërë aty. Dhe po të vesh. Vjen policia ti ndaloj. E ndalojnë gjysmore. Fillojnë prapë se duket këto efekte që tu aty. Po të vesh në urgjencat e Tiranës, të mos në fundjavë, do të shikosh mjekët që nuk kanë çfarë u bëjnë, sepse efekti këtyre narkotikëve është kaq i fortë sa morfina që përdorin mjekët. Nuk jep efekt. Është shumë e butë përballë egërsisë së kësaj të këtij narkotiku. Shumë e fortë thashë edhe se kokaina. Kokaina thashë është një drogë natyrale. Ka që prapur në teterin të kjo thotë. Kjo sepse u bë problematik kjo ylli. Kjo u bë sepse kjo përdoret si mos gjatë festave dhe gjatë sezonit turistik. Është janë narkotik që të cilët të japin një energji shumë të madhe. Nuk të bëjnë agresiv. Pra po të shikosh, po të hysh aty, do të dëgjosh një shpajsorë, duket sikur je në ato që tregojnë dëshmitarët e Jehovaj. Ore tani un po të them e disa mendese interesin se un e kam të trafik quhet më burr, e kam parë vetë aty. Dhe dëgjosa që është interesante që. Jo më jo e kam marrë. E përdorim unë aty. Ore njerëzit kanë filluar të shikojnë Big Brotherin vetëm nga frika që mos dëgjojnë atë zhurmë aty. Po pas ka një efekt apo. Kan filluar të gjithë. Ata e kanë mbyllur pastaj Big Brother e mbyllin. Kur jepet, si ditë jepet Big Brother, si se dipi? Të marrë dhe të shtunë. Quna ju se, të marrë dhe të shtunë, e. Të marrë dhe të shtunë e mbyllit.
se njerëzit kalojnë të gjithë të Big Brother dhe nuk duket nuk afrohen aty. Kur të gjithë të tjera gjimon tundet vendi, duket ka këto efekte që godet kokën, se ne polici nuk e pyesin. Tani, Ylli, kush është problemi? Pse u shpërnda kaq shumë? Vjen te pyetja sa po bëra. Do hom pse u masivizua, se nuk është një drogë që kanë bërë shqiptarët. Masivizim. Masivizimi u bë sepse thash në Kosovë, në Kosova kishin një treg të qëndrushëm që çonin vetë në Evropë, kishin linja më të qarta të e njihni para. Pra ne çonim në Kosovë kanabis dhe kokainë. Domethënë tregu kontrollohet nga hyrja vjen që andej. Tani janë lidhur grupet dhe funksionojnë. Jo, këta pastaj bëhen mjeshtra. Po ne çojmë andej ata sjellin këtu, pra ata nuk kanë nevojë të për marrveshjen. Dhe çka ka ndodhur? Në Kosovë këto blihen për kokrat, për të marrë një rast që u kapylli. Është shumë interesante si rast. Në 14 gusht të vitit kaluar, besoj do ta kujtosh dhe ti, u kapën dy shtetas kosovar dhe tre shtetas shqiptar në rrugën në Symshyri. Njëri nga shtetasit kosovar, Besnik Mujeci, ishte një nga antarët e asamblesë vetëvendosjes dhe ishte antari i këshillit bashkisë Prishtinës. Kapë dhe ky. Ata i sidhi me linja autobuzi, me autobuzet të regull, Prishtinë Tiranë, ju kapën 11.300 kokra ekstazi me logon Louis Vuitton, që është cilësi, përse kanë... Që dhe Louis Vuitton ka prodhim këshu... Po e ata Louis Vuitton e vendosin si brand. Si brand e brand. Da? Që ta kuptosh që, si që vëna ta Cristiano Ronaldo, po e ke parti, që si dhe... Po. Dhe, kjo sasi shkonte në vlerën e 400.000 eurove. Dhe kjo është rast i parë ka që mafë. Deri aty ishin kapur me, kapesh me 100 kokra, 200 kokra, por sepse kjo ka dhe i gjë, është lehtësisht e transportueshme. Është shumë e vështirë që ta kapësh si narkotik. Dhe në Prishtinë, në Kosovë, në fakt, kjo blihej nga 1.5 deri në 3 euro për kokrë. Ndërkohë, në Shqipëri, në bazë kjo me këtë cilësi, shitej deri në 40.000 lekë ose 40 euro. Shikoj sa policia ka një strategji për të luftuar këtë. Shikoj, do të shtoj edhe diçka këtu. Pra, me një marzh fitimi kaq të madh, pra nga 3 euro në 40, e para, e dyta. Këto në sintetiket e tjera që janë, drogra sintetike e tjera që janë shkatruese për organizmin e njeriu. Këto që kanë këto përzierësit e thash kanë dhe stimulant kali, atje brenda. Sa stimulanta? Stimulant që përdoren për kuajt, për të duruar kali dhimbjen. U injektohet kali ta, jo? E pinë këta që nuk ndalojnë, si të ndalojë. E si ndalojnë kali, e si ndalojë njeriu. Tani... Po morjet kalit... Tani, kjo është, ti ishte vetëm kjo, prapë ishte gjysma të keqes. Por, aty jam përqendruar kaq shumë elementës që të kenë efekt shumë të fort të organizmë njëri, për na i kanë vdekjet kaq të shpesht a jullë. Dhe i degradojnë shumë shpejt to. Në qofë se me drograt e tira, ti mund shtyshe edhe me dekada si përdorus, me këto je shumë shpejt i konsumuar. Këto të tirat, ka një problematik tje, duke futur ketamine e këto, këto e kanë çmimin shumë të lirë. Ti e gjenë sa i cigare kanabisi. Kokrën, e gjenë edhe me 10.000 lek, edhe me 20.000 lek të vjetra në trajkë. Ndaj është edhe kaq e prapë. Dhe prandaj është kaq lehtësisht kjo e sigurushme. Dhe këta e përdorin ylli dhe shtresat e mesme, shtresat e ulta, dhe ata që s'kanë shumë para në duar, që kanë pak para në duar, dhe këta e përdorin sidomos kote e fundit në festat që organizojnë adoleshentët. Kjo është e frikshme. Tani, duke patur parasysh gjithë këto elemente që ti përmenda, javën e para dy javësh në Vjenë është mbajtur një konvent botërore vetëm për këtë punë. Ka qenë dhe sekretari i shtetit amerikan që ka folur aty, zoti Blinken. Nga ne ishte njëri po. Ishte ministri i brendshëm. Ministri i brendshëm po. Dhe Shqipëria u antarësua në këtë gjë, sepse nuk e ka patur këtë fenomen, por tashmë i ka hyrë dhe kjo gjë brenda. Dhe policia e shtetit tani po harton një strategji, unë uroj që në Vjenë të kenë të lidhur dhe me agjensit partneret, vendet të huaj që e njojnë këtë problematik shumë herët, thash, është një narkotik që e ka rrezikshmëri shumë të madhe. Pra, numri i vdekjeve është tmerrësisht i lartë. Ja, e citove ti dhe ishte... Dhe ka dhe i problematik... Alarm shumë i madh. Një problematik tjetër. Gjatë 2-3 viteve të fundit, prodhimi, një nga prodhuesit më të mëdhenj në botë, është bërë përveç Meksikës, që çon kryesisht Shtetet Bashkuara të Amerikës, është bërë Siria. Regjimi i Asadit, i izoluar, atë katër anët, nuk ka patur mundësi financimi tjetër dhe ka prodhuar droga sintetike. Dhe kjo vjen kryesisht nga Azia, nga Siria, dhe gjen përdor linjat e... Që erdi kjo e kuqja... Përdor linjat e heroinës, po kjo ka një avantaj, transportohet më letë.
është më e vështirë për të zbuluar. Dhe thash, ka një efekt shkatërrues tek rinia. Dhe u mendoj që në këtë moment, përveç objektivave që ka dhe probleme që ka Shqipëria me kanabisin, heroinën dhe kokainën, drogra sintetike duhet vendosen me një plan urgent në plan të parë, sepse efekti që kanë tek të rinjt është shkatërrues dhe numri i të vdekurve nga përdorimi i drogra sintetike është jashtëzakonisht i lartë. Thashë, Shtetet e Bashkuara për 3 vjet u rrit nga 15.000 shkoi në 100.000 të vdekur, pra të rinjt të vdekur brenda një viti. Kështu që me këto përmasa dhe me këtë marrë shfitimi, se shiko, pse hyn këto ylli kaq, kush e bën krimin, kush e josh krimin, të futet aty. Marrë i lartë i fitimit. Edhe një qartë. Edhe një pyetje të fundit kam unë, shkurtë dua këtë. Me që hap të herën e kaluar kjo punë e Zibrakës, a ka laborator droge në Shqipëri? Në fakt, ne thamë në herën e kaluar që Zibraka ishte laboratori më i kompletuar që u kap në Shqipëri. Në Shqipëri, laborator kokaine, ha? Laborator kokaine në Shqipëri janë kapur në Fushkuqe. Është kapur në Fushkuqe, po në atë periud, në 2014-ën. Laborator heroine janë kapur në Shqipëri dhe në Veridin. Ju, laborator kokaine ka patur në Shqipëri dhe në zonën midis Fierit dhe Vlorës, ka patur dhe shumë për para, por që ishe i përmasave të vogla dhe në qarkun e Gjirokastrës. Me gjithatë, në momentin që ndodhe Shqipëria sot, interesi për të patur laborator të kokainës është zvogluar sepse Shqipëria transporton sot sasi të mëdha të kokainës, nuk ka nevojë ta përpunoj. Aksioni i fundit që u bë me atë pleun kimik, ke parasysh që erdhi nga Malizi? Ë, ple kimik ishte që u gjet tek shtëpia e atij kryetarit të Partisë Socialiste të Frakullës. Pra ai që ardhi me ple kimik. Por duke qenë që sasitë e kokainës që hyn në Shqipëri të gatshme janë të mëdha, nuk ka qenë nevojshme shumë dhe nuk është parë nevojshme të përdoret laborator. Laboratori është kryesisht për ta kthyer kokainën nga një formë në një formë tjetër. Megjithatë, nga hetimet që kanë agjencitë e huajt zbatimit të ligjit dhe nga hulumtimet që kemi bërë në teren, në Shqipëri aktualisht dyshohet se janë të paktën dy laboratorë të tillë. Njëri është kryesisht me element që vijnë për industrinë ushqimore, pra kokaina që është futur në lëndën e parë të industrisë ushqimore, dhe i duhet të kthehet nga ajo tretësir, të kthehet në pluhur. Dhe rasti tjetër, që është rasti që u kap dhe në Bolivi, dhe ishë shumë interesante, u kapën 2.2 tonë të tretur në konservat e asparagut. Më ka bërë shumë përshtypje kote fundit, që asparagu është shumë i shtuar në për lokale. Asparagu? Asparagu është një bim që... Asparagu është... Me vlef shumë. Është një lënd, po pra, është një lënd që vjen si punë e bananës. Pra, vjen me shumë mic, sepse është, si themun, një produkt, shtesë, e fitimi vjen nga gjithë. Pra, kokaine ishë në tretësirën e asparagut. A, kjertë. Pra, laboratori duhet të akthente nga lëngu, të akthente në pluhur. Pra, në rasin konkret, përdorimi laboratorve në Shqipëri nuk ka më efektin që kam patur në të kaluarën, sepse për çfarë duhet ta përdorësh ti një laborator që ta kthesh dhe ta harxhosh kohë, kur ti e sjell me tonë, siç e ke të paketuar, dhe më njëherë e nxjerr në treg. Sigurisht që tash në këtë situatë që ndodhemi sot dhe me këtë fuqi që kanë organizatat kriminale shqiptare, sot ata e kanë më lehtë ta lëvizin lëndën në kokainën kryesisht në gjendjen që është, pa patur nevojë që ta kthejnë atë në elementë të tjerë, sepse si thash, ato kërkojnë një lidhje të qëndrueshme me kartelet në Amerikën Latine, pra që atje ku kokaina kthehet nga pluhur bëhet në tretësir, dhe po ashtu të duhet kimisti si në rastin e Zibrakës, që duhet të vinë në Shqipëri dhe ta kthejë tretësirën sërish në pluhur. Ajo të shpëton nga një tjetër. Ajo të shpëton nga kontrolet dhe nga skanerat. Qartë. Por në rastin kur ti, për shembull, rastet e fundit me shqiptar ylli dhe i kam ndjekur, besoj është një rast që do ta flasim më gjerë herë të tjera, në Skandinavi, pra Norvegji, Suedi, Finland, dhe kryesisht në Holland dhe në Belgjik, rastet e fundit me shqiptar që janë kapur, dhe që ka ndodhur me organizatat tona,
kapur çuditërisht shumë polumbar. Polumbar. Po pse? Ne kemi polumbar në akademik, polumbar të tjerë. Sepse lënda narkotike vjet poshtë anijës. Dhe polumbari shkon e merë, s'ka nevojt me kontenirës, se të kontenirë të kalojnë skaner. Pra ndaj e ta kam përdojrë polumbari. Shqiptarët të ati kanë sajuar dhe... E kam për të tjere para nesh. Ne nuk, ne nuk kemi shpikës, po ne mësojmë kolaj në këtë fush, dhe talentin që kemi, për fatë keq e shpërdorojmë në këtë nivel. Dhe pasaj vim të pjesa që the ti pak më parë, vim të pjesa duke në ta të pafajshëm këta drejtorët e bashkisë, që ndimojnë në investimin e kësaj paraje që vjen në këtë formë. Zotë Gjorgja, unë të falenderoj kë ndimove edhe pjesën e dytë të mesë sotme. Gjithsesi, Ylli, më falë që të ndërpresa një herë, unë bëj dhe një herë apel dhe besoj edhe në rastin e mund të kemi zyrtarë të policisë shtetit, që duhet kemi një reagim, edhe jo vetëm policia, duhet kemi si shtetë, për drogra sintetike janë vrastare të jashtëzakonshme për të rinjtë dhe sidomos për fëmijët. Parulla e narkotrafikantëve është fëmijët tuaj janë e ardhmja jonë. Në qoftë se ne nuk mbrojmë fëmijët dhe të rinjtë e këti vëndi, e ardhmja e këti vëndi ylli do tjetë shumë e zymë. Nderuar të rishikues, ky ishte emisioni për mbrëmjen e sotme. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë dhe shifemi ditën e enjtë.